Ka rrezik të një konflikti global? Tash këto shenja, unë nuk do të bëja atë alarmin false ose mesazherin e djallit, por është një situatë jo në favorin e paqes dhe stabilitetit, kjo që po jetojmë. Sikundër i përmendëm të gjitha këto konflikte, zona të nxehta, të cilat kanë reperkusionet e tyre, jehonën e tyre dhe në rajonin ton, i cili për fat të keq ka kohë të gjatë ish nënshtruar këtyre trazirave për shumë arsye historikisht. Kështu që unë do të bëja thirrje për vigjilencë, po nga ana tjetër nuk shoh ende në një merak të shtuar për frikë ose për panik.